Konferenca e përbashkët e Shukos edhe Shukalb organizuar këtë vit, edhe një herë e dha rastin që përmes një paneli Asociacioni Komunave të Kosovës edhe Shukos të shpalosin aktivitetet e përbashkëta të cilat I kanë bërë në kuadër të projektit RCDN. Edhe këtë rast në emën të asociacionit spjegova që në kuadër të projektit të RCDN për herë të parë Asociacioni I Komunave të Kosovës së bashku me Shukos ka organizuar takime të përbashkëta mes kompanive të ujrave dhe komunave ku kanë qenë përfaqësues nga niveli kryetarëve deri te drejtorët të ndryshëm dhe kanë diskutuar për problematikat e përbashkëta dhe mënyrën e zgjidhjeve së problemeve. Si rezultat I kësaj ka dalë që së bashku komunat dhe kompanitë e ujit të bëjnë një platformë të bashkëpunimit mbas të cilës do të vazhdojnë të zgjidhin problemet dhe të bashkëpunojnë së bashku.